U futën brenda me qëllim që të merrin fjalën. Që t'i thonin kryeministrit direkt, t'i thonin ato kërkesat, vërejtjet, reagimet tona. Një pjesë u futën mërën në shalë, por nuk kishte e mundur një gjatë tila, aty folën 4-5 veta, që asë nuk ju dha përgjigje atyre, asë njerit nuk ju dha përgjigje, thjeshtë maroj fjalimin e ti, zoti kryeministër, edhe nuk i një gjoj fare, nuk i dha asë kujtë përgjigje, dërshin që të shkosh e të shikosh një kryeministër të atakosh, du t'jetë një njëri që t'ketë bëjnë diçka për ne. Jo t'jeshtë qaj t'vinte edhe t'na thoshte, na lexonte ato faqet që dikush tjetër ja kishte shkruajt që t'a reciton aty, edhe t'shiste nacionalizëm. Ne s'kemi nevoj asë për nacionalizm, asë për patriotizma. Po. Emigrantët tu jetojnë me forçat e veta, kemi mbijetu, nuk kemi pas kur asinim nga shteti shqiptar, edhe tani nuk kemi, kemi mbijetu me forçat tona. Pra, gjonë fillimisht ishit një grup shqiptarës që u organizuat për një protest të tjil. Pra, synonit të bënit një protest, të reagonit kunder kësaj vizite. Po. E kishit menduar më përpara, le të themi. E kishit menduar më përpara, po. Por ishte një mendimi shumicës të grupit që të putemi brenda në salë. Po. Unë faktikisht nuk u futa me disa shoktirë, nuk u futa. Doje të futeshe, doje t'i ashprejhje për balë kryeministrit, pikërish këto që pëmë thua tani? Mirë, presim disa qase dhe risa, të përpiqem i sërish të rilidhemi me Gjon Noli, është një prej shqiptarve protestues, i cili ka qenë jashtë ambienteve ku umbajt takimi i Zotit Rama në Selanik një ditë më parë, përveç shqiptarve të shumë që kanë qenë në ambientet e brëndshme, që kanë dëgjuar fjalimin e Zotit Rama, jashtë ambienteve ka qenë edhe një grup tjetër shqiptarësh, të cilët kanë protestuar, sikur se na tha dhe Gjon, ka shumë çështje të cilat do donim t'ia thoshim Zotit kryeministër përballë, për problemet tona, pasi deri më tani nuk kemi patur mbështetjen asnjëherë të qeverisë shqiptare dhe Zoti Rama vjen në Greqi vetëm kur ka nevojë, kur i duhet vota jon. Këto janë disa nga pamjet të cilat ne kemi përcjellë një ditë më parë, takimi i kryeministrit në Selanik, një takim ku edhe këtë herë, ashtu si kurse i Athinës, nuk kanë munguar tonet e zjarta patriotike, me këngët kuqezi, me flamujt kuqezi, dhe fjalimi gjatë i Zotit Rama. Edhe njërimi së bashku, Gjon. Pra, u organizuat për të protestuar, por nuk mundët, një pjesë për ju është donit futeshin brënda, por nuk mundët, sepse nuk u lejuan. Jo, faktikisht unë nuk kisha dëshirë, se e pava situatën, ishte situatë, do me thënë, bëj fjalë me bodyguarda, me njërë civila, me njërë që kishin ardhë me forestrada nga Shqipëria, njërë këshu patronazhista, nuk e di, simpatizant që ishin ata, do me thënë, gjysma e sallës ishin ardhë nga Shqipëria. Gjysma e sallës ardhë nga Shqipëria, po kishte edhe shqiptarë që jetojnë Selanik, apo jo? Dhe dhe shqiptarë, kuptohet që kishtë dhe shqiptarë që jetojnë Selanik, po ata që u futën mrena nuk ishin gjithë, as socialista, as simpatizant parti socialiste. Një pjesë e madhe u futën më shumë për kuriozitet, për të pa, për të një gjuhë, po jo se ishin gjithë ata socialista. Edhe më mirë, kërë ministri le ta deklaroje, po vitë bëj fushat, s'ka nevojë të thotë, po vitë takoj emigrantët. Vitë bëj fushat elektorale për partinë socialiste, nuk është në diçka ashtu. Po. Gjon, prej sa vitesh jeton në Selanik? U kam 25 vjet në Selanik. 25 vjet. Dhe çfarë kërkon nga qeveria shqiptare? Do me thënë, çfarë kërkon konkretisht nga kryeministri Rama? Nëse do kishe mundësi të ishe brënda saj sale dhe t'i flisje, çfarë do t'i kërkoje? Ne në radhë parë, për vetën tonë nuk kërkoj ma shumë gjëra sa plus votat djeta, jo që është i diçka që në rastin e pandemis kur u bën votat lokale, ajna mbylli kufirin, vetëm kaloj 5.000 veta, i lejoj t'ikin për Shqipëri edhe ditën tjetër mbylli kufirin, nuk na latë votonim.
në kur ishte pandemia. Kujtoj. Kurse ne kemi shumë gjëra që ne shikojmë në Shqipëri se çfarë ndodh atje. Çfarë nuk të pëlqen? Vjen shpesh në Shqipëri, çfarë nuk të pëlqen? Vi shumë shpesh se sigurisht është vend linja, kemi njerëzit atje, nuk është se nuk na pëlqen Shqipëria. Shqipëria është shumë e bukur. Po me çfarë nuk pajtohesh me këtë qeveri atëre? Nuk pajtohemi me ato gjëra që shikojmë me dhunën. Me kapjen e institucioneve, gjykatave, të gjitha institucioneve shtetërore, është diçka që këto gjëra mund të ndodhin vetëm në vendet Pakistana, ku diun në vendet andej që nuk ka demokraci fare. Do me thënë, sillet një kryeministër, sillet ministra, deputet, sikur të jenë pronarë të Shqipërisë. I ndjek pra zhvillimet nga Shqipëria? Ndjekim me shumë shqetësim të gjitha, edhe situatat të gjitha, do më thënë, a i vjenë mburët këtu se partia ime thoshte është partia që ka bon më progres që nga temelimi nga pavarësia Shqipërisë. E partia u vranë 4 veta në Shkodër, që mungese punës qeverisë dhe ministrit brëndshëm. Nga je nga Shqipëria, Gjon? Nga cili qytet? Unë jam nga Mirdita. Unë jam nga Mirdita me origjinë, po në Lezhë banoj. Ndërkaq, ky po. Edhe diçka tjetër. Po. Unë jam aktivist i vjetër tonë selanik. Tani flas nuk flas si përfaqësues i shoqat. Aktivist, jo i përfshirë në ndonjë parti politike? Jo, pa politikë këtu, jam antar i shoqatës në Ndërreza aktualisht, ish themelus, ish kryetar i shoqatës në Ndërreza, një ndër shoqatat më të suksesshme në Greqi, që japin edhe sot mësim të gjuhës shqipe falas, çdo të shtune në ambjendet e Universitetit Aristotelit, falas, nga mësus vullnetarë. Përgëzime atëre. Si shoqat nuk kemi përgjegjësi asnjëherë në politikë. Gjon, doja të dija, a patët kontakte nga, pra ky organizim ishte spontan mes jush shqiptarve që jetojnë aty, a jeni kontaktuar dhe nga Partia Demokratike? A ka kërkuar dhe Partia Demokratike Degës së Selanikut apo Athinës të organizonte një protest të tillë? Shiko, këtu jemi organizuar vetë thjesht si shok, kështu nuk kemi pas në ndonjë.